Ambasadori i shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delawi, vazhdon të mbajtë të njëjtin qëndrim për veprimet e opozitës. Ritheksoj se nuk ka vend për gaz lotësjellës dhe dhunë në demokraci. Nuk kërkoj falje për mbështetjen ndaj demokracisë dhe mosdhunës në Kosovë. I u qëndroj besnik deklaratave të mia se nuk ka vend për gaz lotësjellës dhe dhunë në demokraci, as që ato të përdoren si mjete politike. Do të vazhdoj të shfrytëzoj të drejtën time për lirinë e shprehjes, për ta mbështetur udhtimin e Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Dhuna në kuvend dhe rrugë e ka lënduar pozitën e Kosovës në botë. Ambasadori Delawi sa i përket peticionit kundër tij tha se secili ka të drejtë të shprehë mendimin e vet, pasi që liria e shprehjes garantohet me kushtetut. Janë disa persona, rreth 1300 veta, të cilët pashë që kanë shprehur disa mendimet fuqishme rreth meje dhe qëndrimit të qeverisime këtu në Kosovë, edhe që kanë beshtetur një peticion kritik. E reagimi im i parë është se më vjen mirë që po jetojmë në një vend si Kosova, ku liria e shprehjes garantohet me kushtetut, në një vend ku çdo njeri ka të drejt të shprehë mendimin e ti. Kjo përfshin edhe autorin e ankesës kundër meje. Në tryezën me temën lufta kundër korrupsionit politike organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike, Delawi tha se korrupsioni është problemi më i madh për Kosovën. Të gjithë i dinë qëndrimet e mia dhe luftimi i korrupsionit është një nga qëllimet e mia kryesore. Unë e di që korrupsioni është problemi madhor, gjymton moralin e qytetarëve, dëmton shtetin dhe gërryen të ardhmen dhe të tashmen e vendit. Duhet t'i kërkojmë llogari shkelësve të ligjit. Prokurorët dhe gjyqtarët duhet punojnë me mund që ta ndalin këtë dukuri dhe t'i vendosin para ligjit, por për këtë duhet edhe ndihma e qytetarëve. Ata duhet t'i thonë mjaft. Gjithashtu, në këso situata duhen dëshmi konkrete, jo vetëm thashe theme. Persona me afera korruptive nuk kanë çfarë kërkojnë në institucione. Neve na nevojiten më shumë mundësi për t'i shkëmbyer idet, por ato ide duhet t'i vëmë në praktik. Ndërsa Ministri i Drejtësisë Hajrudin Kuçi tha se Kosova nuk është imune sa i përket korrupsionit politik dhe se nuk duhet të tolerohen shkelësit e ligjit. Ftoi qytetarët të bashkëpunojnë me organet e drejtësisë dhe të besojnë atyre. Direktori i Agjencisë Antikorrupsion Hasan Preteni ndërkaq tha se ende mbetet shumë punë për t'u bërë sa i përket luftimit të korrupsionit.